Kur e di se do të vdesësh. Kur e di se do të vdesësh, pemët kanë më shumë lule dhe më shumë yje qielli ka. Më të mirë dhe më të çuditshëm janë njerëzit që nuk e kuptojnë se hija e trupit të tyre është vetë vdekja. Kur e di se do të vdesësh, toka është pjellore, si grua, dhe qielli ta shuan përjetësisht etjen me shirat e tij, dhe avionët nuk fluturojnë për t'u rrëzuar, dhe njerëzit nuk lindin për t'u bërë nesër të ligj. Më mirë ta dish se do të vdesësh. Lulet, lulet do të jenë dhe nuk do të kundërmojnë më trishtim. Dhe njerëzit do kthehen më shpesh te distributori i harruar të furnizohen falas me besim.